Kur udhëtojmë, shikimi ynë zgjerohet përtej kufijve që na ka mësuar përditshmëria. Bota na flet me ngjyrat e saj, me aromat, tingujt dhe historitë që nuk i gjen në libra. Udhëtimet na kujtojnë se sa e vogël është bota dhe njëkohësisht sa e pafund është në mundësi. Ato na bëjnë më të përulur, më të mençur dhe më mirënjohës për çdo frymë që marrim në vende që s'janë të zakonshme për ne.